Falim të flasim për qeverinë e re në Maqedoninë e Veriut, e cila me 77 vota pro është miratuar një ditë më parë në kuvendin e Maqedonisë së Veriut, duke përmbyllur kështu të gjithë fazën tranzitore për qeverinë e re. Tashmë pritet që ministrat dhe kryeministri të marrin funksionet e tyre dhe të nisin qeverisjen 4-vjeçare në Maqedoninë e Veriut, mes debatesh, akuzash dhe kundër akuzash, është zhvilluar edhe debati në parlament e Maqedonisë së Veriut. Furkan Saliu është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të na sjellë diçka më shumë rreth asaj çfarë ndodhi në dy ditë debat në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut. Furkan, mirëmëngjes. Dhe cilat ishin debatet më të forta që shënjuan këto dy ditë punimesh në fundjavë në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut? Po, ajo që karakterizoi debatin mes partive shqiptare në kuvend të opozitës dhe opozitës, ishte legitimiteti. Fronti Evropian insistante se vlen nuk e ka legitimitetin dhe po hynë në një qeveri ku do tjetë në plan të dy përshak se numrat më të madhë dhe bëfet dhe i ka si sa Fronti Evropian. E tek fala Maqedona se ishte patriotizmi, edhe se Mickovski gjithë kushatën e koncentrojnë aspektin patriotik, të temi ashtu ku folte për marveshen e presus, marveshen në Bulgarin, si dhe si bëdhia për e udheqë shtetin, në fund doli dhe tha se e ka faqetin të bëj betimin me emrin e rritë shtetit për shkak se ashtu e kërkon kushtetuta. Por një gjë, në fjalimin e fundit për mbyllës që tha në e bërit që gjithë opinionin që të brengosët disi për atë se ku do shkoj dhe si do e bëj politikën e jashtë me kjo qeveri. A i ta se dërisa a i është kjo minister me këtë kushtë propozimi franceza, po marveshe me Bulgarin asë njëherë nuk do të kaloj. Dhe kjo ishte paka shumë debati që më bajtë në dy dit asë sa ishte përsaktuar me kushtetut për qeverin e re. Sa i përkat Ivan Stojković, pati kundërshti nga partitë shqiptare të gjdo krahu, mirë besa duket kemi një shkëputje në këto momente, pra si që shtash edhe pak më parë, me 77 vota pro dhe 22 kunder, asnjë abstenim, është miratuar qeveria e re në Maqedoninë e Veriut, ajo që bie në sy është bojkotimi seancës parlamentare nga deputetët e Frontit Evropian të drejtuar nga Ali Ahmeti dhe BDI-a. Vëmëroja kështu në qeverinë e re, cila do të ketë 24 antarë, përfshi dhe kryeministrin, do të ketë 5 zëvëndës kryeministra, 15 ministri do t'i drejtoj vëmëroja, 6 vleni dhe vetëm 2 ministri do t'i takojnë partis ZNAM, një parti që arriti një rezultat të mirë, ndërsa garon të përherë të parë në zjedhje një subjekti cili u shkëput nga LSDM-ja. Me sa duket e kam sërish Furkanin, po Furkan,